Në ditën e vendimit historik për Shqipërinë dhe shqiptarët, ato të heqës së regjimit të vizave me zonën Schengen, si për të theksuar edhe njëherë praninë e Shqipërisë në Konventën Islamike, me ftesë të kryetares së kuvendit Josefina Topalli, ishte për një vizitë zyrtare kryetari i Parlamentit Arabisë Saudite, Abdullah Al-Sheikh. Gjatë takimit mes kryeparlamentares Topalli si dhe homologut të saj të Arabisë Saudite, janë vlerësuar marrëdhënie dypalëshe. Në të njëjtën kohë është theksuar intensifikimi i investitorëve prestigjioz arab në vendin tonë. Këto marrëdhënie të nivelit më të lartë, politike dhe parlamentare që është bërë mundur për shkak të kthimit të kësaj vizite, të parës në Shqipëri dhe në rajon nga shkëlqësia e doktor Abdullah Al-Sheikhu, të shtrim në fusha të tjera të një bashkëpunimi konkret. Unë jam e sigurt se me autoritetin e jashtëzakonshëm që kryetari i Parlamentit Arabisë Saudite ka në vendin e tij, ai do jetë një nxitës për të nënshkruar marrëveshje në fushën ekonomike dhe të tregtisë, për të nënshkruar marrëveshje për mbrojtjen dhe nxitjen e investimeve midis dy palëve tona. وبلا شك ان شاء الله ان هذه الزياره ستكون لها ثمره ان شاء الله. Padyshim që kjo vizitë do të ketë frytet e saj pozitive. Së pari, për të theksuar marrëdhëniet e shkëlqyera që ekzistojnë mes dy institucioneve tona për zhvillimin dhe konsolidimin e tyre, duke përfshirë këtu fushën ekonomike dhe politike. Shqipëria është pjesë e Konventës Islamike që prej vitit 1993, ndërkohë që pak muaj më parë, disa prej vendeve të Bashkimit Evropian shprehen shqetësimin e tyre për këtë fakt. Në një kohë që Shqipëria aspironte të bëjë pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian. Sakaq, kryetaria e kuvendit falenderoi homologun arab për njohjen e shtetit të Kosovës, duke theksuar se me këtë hap, Arabia Saudite i ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm paqes dhe stabilitetit në rajon.